Rrugët e Europës atëherë i kishim të hapura. Kuadrat shqiptare të paktën deri në 2017 arritën një nivel të tillë në kupat kontinentale, saqë mund t'i lejonin vetes shpenzime që sot mund të quhen prej luksi. Natyrisht i pari ishte Skënderbeu, skuadra e drejtuar radhazi nga Mirel Josa e më pas nga Ilir Daja që arriti dy herë në fazën e grupeve në Ligën e Europës, diçka që as më parë dhe as më pak nuk e ka bërë asnjë ekip tjetër shqiptar. Natyrisht këtu nuk po flasim për trembëritë e viteve 80 të Flamurtarit apo të Tiranës, që eliminuan Partizani Beogradit dhe Dinamon e Bukureshtit, apo që u ndeshën të barabartë me Barcelonën e Madhe. Po flasim për një epokë tjetër, por sidoqoftë shumë më të mirë se sot. Ekipet shqiptare që marrin pjesë këtë verë në Kupat e Europës kanë bërë shpenzime minimaliste. Partizani nuk ka provuar as të kalojë kufirin, duke u vendosur në Pogradec për 13 ditë gjithsej, duke bërë vetëm një ndeshje miqësore atë të humbur ndaj Strugës së Shpëtim Durrës, që është kampione e Maqedonisë së Veriut. Pjesa tjetër përgatitore deri në 11 korrik, kur është ndeshja e parë në Champions ndaj Batës së Borisovit, do të zhvillohet në Tiranë. Edhe pse nuk ka arritur të kryejë një fazë përgatitore siç duhet, sërish trajneri kroat Zekić ndihet i qetë. Tirana nën kampione dhe finalistë e kupës është vendosur në Ohër. Bardhëblut janë sërish në ndërtimin e trajnerit Urges Shehi, i cili refuzoi të gjitha ofertat dhe vendosi të rinovonte me presidentin Refik Halili. Faza përgatitore ka qenë disi më e plotë sesa ajo e Partizanit, pasi ekipi i Shehit ka luajtur dy miqësore, ndonse i ka humbur që të dyja me skuadrat të Kosovës, fillimisht me Dukagjinin dhe më pas kundër Ballkanit të Ilir Dajës. Edhe Tirana do të kthehet më pas në kryeqytet dhe do të vazhdojë përgatitjet deri në 13 korrik kur ndeshet në Air Albania me skuadrën nga Gjeorgjia Dinamo e Batumit në Ligën e Konferencës. E vetmja skuadër shqiptare që ka udhëtuar pak më larg është Vllaznia, i drejtuar nga trajneri Miguel Memeli, ekipi shkodran është vendosur në Medjugorje të Bosnjë Hercegovinës. Shpenzime më të mëdha sesa të klubeve të kryeqytetit me qëllim kalimin e turit të parë po në Ligën e Konferencës ndaj Linfieldit të Irlandës së Veriut. Skuadra ka ndryshime të mëdha, ndërsa Memeli fleti qetë për shanset e ekipit të tij në Europë. E gjitha kjo krijon një kontrast të jashtëzakonshëm me atë që ndodhte vitet e kaluara. Skënderbeu padyshim që mbante rekordin pasi faza përgatitore në Austri arrinte deri në 3 javë dhe shpenzimet ishin ndoshta deri në 200.000 euro. Kjo ndihmoi ekipin korçar që të arrinte sukseset mëdha në Europë, duke qenë në fazën e grupeve në 2015 dhe 2017 në Ligën e Europës, e duke mundur ekipe me emër si Sportingu i Lisbonës apo Dinamo i Zagrebit, po ashtu duke u ndeshur me ekipe çeke, zvicerane, turke apo dhe Partizanin e Beogradit. Jo më prapa ishte Kuksi, i cili gjithashtu shkonte në Austri apo vende të tjera klimatike dhe që kalonte edhe 4 raunde në kupat kontinentale. Gjithashtu ambicioz Partizani që servitej shpesh jashtë vendit dhe që luante fort në Kupat e Europës duke eliminuar dhe Ferencvaroshin e Hungarisë, diçka për cilën sot as nuk mund të ndërrohet. E qartë se kemi një rënje drastike në financat dhe nivelin e futbollit. Pasi u dhoqi Strugën drejt titullit të parë kampion në Maqedoninë e Veriut, Shpëtim Durrës i përqendruar tek skuadra e tij në përgatitjet për debutimin në Champions League.